05, çdo shtunë në orën 20:20 në televizionin Festina. Informatat më të reja nga rubrika e showbizit mund t'i ndjeqni vetëm në 05 në televizionin Festina. Në 05, çdo të shtunë nga ora 20:20 në televizionin Festina. Emisionin 05, intervista me mysafir të ndryshëm në studio. Qëndroni me emisionin 05. I cili na ka bërë bashkë treshe dhe i cili ka rezultuar mjaft suksesshëm. Nuk po dyshojmë as pak se edhe projekti Tin Zake do ketë njëjtin sukses, e pse jo edhe më shumë, pasi që të tre artistët së fundmi janë jashtëzakonisht të përpulur në vendin ton. Ekzon si duket kjo javë për këngëtarën nga Kosova, Diona Funa ka qenë interesisht me angazhime. Pse themi me angazhime? Pasi që së fundmi ajo ka realizuar një fotosesion shumë të bukur me disa imazhe që ka postuar në rrjetin e saj në Instagram, ku janë pëlqyer mjaft shumë nga fansat e Dionës. Po, Sara, këngëtarja Diona Funa nuk na zbuloi nëse ky fotosesion është nga xhirimet e ndonjë videoklipi, mirë po vetëm i publikoi dhe janë pëlqyer mjaft shumë nga audienca e këngëtares. Por përveç kësaj, Sara Vlenceke, se së fundmi këngëtarja simpatike Diona Funa ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Sara, është kjo hira e dytë që Diona po është pozitiv me COVID dhe ne si stafi emisionin 05 me njëherë pasi kuptuam këtë lajm, kontaktuam menaxherin dhe babajin e këngëtares, zotri Ibrahim Funa, të cilin e pyetëm për shëndetin e këngëtares dhe përgjigja ishte se Diona është mirë dhe po ndjehet rahat. Nuk pranoj ndoshta për ndonjë prononcim për ne, sepse tha se Diona ka nevojë që të pushoj këtë javë. Ne ju urojmë qërim të shpejt, Diona Funës.
Midoshër të emisionin Zero Pes, tashmë është fjala edhe për një paralajmëri muzikor. Është një ndër artistët më aktiv në tregun tonë së fundmi, pra është fjala për këngëtarin Lanex, i cili ka paralajmëruar edhe një tjetër prurje të re muzikore. Sara, kujtojmë se Lanex krejnë fillim këtij viti, pra me datën 5 janar ka publikuar projektin e tij muzikor me titull Ai e Mirë, i cili rezultoi të jetë mjaft i suksesshëm. Mirë po, e thashëm fillim klajmit se është një ndër artistët më aktiv për arsye se këtë edhe po na e dëshmon me projekte muzikore, duhet themi se gati çdo muaj po kemi nga një projekt të ri dhe shumë shpejt do kemi edhe një tjetër projekt pra nga Lanex, i cili do jetë i shoqëruar me shumë gjas edhe me videoklip. Ne vazhdojmë për cilim Ai e Mirë nga Lanex. Nëse të kom bëmu një kesh, dezole. E nëse na ere unë ne jëmë dhe. Se si ndidën e por unë. Një lajmë i ëmbël nga shëfbizi vendor ka të bëj me këngëtarin e mirë një horë Shpat Kasapi, cili për herë të parë është bërë prender. Këtë ka konfirmuar bashkëshortja e ti, Selvia, përmes një imazhi të postuar në Instagram. Gjali tyre është pagëzuar me emrin Roel. Neve në mbetet ju urojmë qiftit titullin prender dhe fosht njës jetë gjatë dhe të lumëtor. Se di kush ka faj, që mi le, syt me vaj. Kove të fundin, një ndër projektet që është pritur më së shumti, pa dyshem se është projekti Ska nga Mozek dhe Elvana. Mirë po, kjo pritje më rifon gjatë kësa jave, pasi që dy artistët se fundmi kanë publikuar këtë super projekt muzikor. Edim, Sara, se kjo projekt ishte paralajmëruar tashe një kohë gjatë nga të dy artistët dhe tashmë kanë realizuar këtë projekt dhe ka rezultuar të jetë mjaft i suksesshëm. Ajo që vlen cikën nga këtë projekt është se projekti Ska është në albumin e Lamboziki, pra nga Mozik dhe e ndjekim në vazhdim projektin Ska. Këngëtoria simpatika Adelina Berisha, e cila e gëzon është mjaft aktive në rrjetin e saj në Instagram, siç duket ka vendosur të bëtë pjesë e platformës në TikTok. Ajo së fundmi ka publikuar një video ku duke mjaft bukur për fansat e saj. E siç duket edhe fansat e Adelines kanë pritur mjaft mirë këtë vendim nga këngëtoria. Po, ndërsa saj për këtë tonës profesionali nga Adelina Berisha, Sara vlen cikët se nuk e kemi pa me projekte të reja tashe një kohë mirë, po projekti i fundit nga Adelina ishte projekti Valla, i cili edhe pse janë 9 muaj nga publikimi, po vazhdojnë të dëgjohet ende. Ej, ku shelu në sytë prap, po tisje, ti nuk je. Dive muzikës shqiptare Dafina Zeqiri si që duket s'ka të ndalur. Gjatë kësa jave që lanë pas, ajo ka publikuar projektin muzikor me titullin Du Du në bashkëpunim me të dashurin e saj DJ Gek. Aty shihet se janë paraqitur mjaft të dashuruar kjo qift. Vlen të theksojmë se kjo projekt muzikor e gëzën është pjesë e albumit Dafina Moj. E përveç fansave të Dafines që kanë mirë pritur mjaft mirë këtë projekt muzikor, edhe kolegët e dyshës e kanë përkrahur. Miqdashur të emisionin 05, falem për shumë paralajmërime, publikime të reja, ndërsa tashmë do flasim për krejt diçka tjetër. Do flasim për një lidhje dashurie e cila bëhet fjalë për lidhjen e këngëtare simpatike Alvina Kelmendi, e cila së fundmi ka zyrtarizuar lidhjen e saj me biznesmenin e njohur kosovar Valan Votaj. Sara, kujtojmë se Alvina Kelmendi gjatë javës që lanë pas edhe kishte ditëlindjen e saj dhe gjatë asoj feste edhe themi u publikuan imazhe edhe me tashmë të dashurin e këngëtares dhe me këtë edhe zyrtarizuan lidhjen e tyre. Neve nuk na mbetet asgjë tjetër vetëm se t'i urojmë çiftit një jetë gjatë dhe të lumtur.
këngëtarja e njohur nga Kosova, Beatrix Ramosaj, pas daljes nga Big Brother VIP nga Shqipëria, është mjaft e përfolur. Lidhja që krijoi brenda shtëpisë me aktorin Donaldin nga Shqipëria ka bërë që të ketë edhe paragjykime. Mirpo, pavarësisht kësaj, ekzon e Trixa së fundmi ka publikuar edhe një projekt muzikor me titullin Faj. Kjo këngë ritmike e sinësit të baladës e shkruar nga vet ajo dhe vëllau i saj Alban Ramosaj. Së fundmi, këngëtarja nga shteti Maqedonas, Orta Memedi, ka vendosur që të rikthehet në muzikë. Është projekti Problemi i cili ka rikthyer këngëtare në skenën tonë muzikore. Sara, e dim se këngëtarja simpatike Orta Memedi tash një kohë gjatë nuk ishte publikuar këngë të reja, mirë po, si duket edhe pse nuk po është aktive me projekte muzikore, publiku ende po e dojnë dhe po ja presin mjaft mirë këngët. Vlenë cekë se projekti Problem është i realizuar edhe me videoklip dhe me mjaft skena hot. Në vazhdim e përcjellim Problem nga Orta Memedi. Veç kontakt mera nuk don, këngë të mija i don, po bëhet kishe zingon. Një nga artistet më të pëlqyera në Kosovë është edhe Rina Balaj. Mund të themi se ajo pas projektit muzikor të publikuar Sativa ka qenë mjaft një projekt i pritur nga afonsat e Rinës. Çka është më rëndësishme se disa ditë më parë Rina ka publikuar disa imazhe interesante në rrjetin e saj në Instagram, ku ka pyetur afonsat e saj sa janë gati për vitin 2022. Disa terma që ka përdorur këngëtarja mjaft interesant ishte e lirë në dashuri, me sukses dhe e kënaqur. Siç duket e zonë edhe viti 2022 do tjetë një vetë me flokët mund të themi nga vetë këngëtarja. Miqdashur, ishin këtu informacionet që kemi përgjedhur për këtë javë, të shpalosim këtu me ju dhe tashmë me njerë pas blokut marketingut, vazhdoj me voksin që ka përgatitur Sara në sheshin e Ferizajt për këtë javë. Thank you.
me thënë të dy gjinit, edhe djemët edhe vajzat. Edhe djemët edhe vajzat, po. A me ndonë se djemët apo vajzat kujdesen për prindërit? Ta shë në varët, une, sa kom do gju, thonë që vajzat kujdesen më shumë. Ta shku është të vërtet, ta varët ka dhe quna që kujdesen mjaft. Kërë që nuk është një bërë këto dalime. Me që se shpesh ere kam do gju që thonë vajzat kujdesen më shumë. Tek une nuk është kjo. Tja, gjaj e lotë, si e, që ka më ndona, më shumë vajzat apo djemët po kujdesen për prindërit në ditët e sotme? Ma kejtë barabarë, po mdo këtë posidani ko vajzat edhe djemë, se kejtë një ajtion. Mirë po pak më shumë ilaqë për zemër janë, cëla... A për dhe me thonë, fem, vajzat janë ilaqë për bobe dhe për nona? Mundëm edhe kështë pëse jo. Për ty? Për mu njëjtë, unë i kam edhe vajzat edhe njëjtë, për mu jënë të të bërë njëjtë. Pytje shkort, që ka me ndonë a më shumë për prenderit kujdesën djemët apo vajzat? Vajzat. Ju jeni, keni vajzat apo djemë? Kam një vajzë dhe dy djemë. Dhe mund të themi shklirë se vajzat janë i laqë për zemër? Po, gjithashtu. Falem dire. Beruar, a mund të nga të rëgosh më shumë për prenderit kujdesën vajzat apo djemët? Për gjithësi fëmi, du të më kujdesë për prenderit. Si djemë, si vajzat, po varët cilët kanë më shumë nostalgi ose që kanë emosione. Vajzat janë pak më ndishme. A mund të temi se vajzat janë i laqë për shpirt? Fëmit janë i laqë për shpirt. Përshëndetje, kemi një pytje shkort, një pytje tjesht. Për ty, hajtë shkort, që ka më ndoni për prenderit, a janë më të kujdesen më shumë vajzat apo djemët? Po se kam prit asë njëmë, vështë njëmë dhe kam pa e asë i vjetër. Mirë po, që ka më ndonë të vajzat apo djemë të kushtojnë kujdes pak më shumë? Vajzat më kushtojnë më shumë kushtojnë. A mund të themi se vajzat janë ilaqë për shpirt? Po që ashtë të kejtojnë, që ashtë në është. Që ka më ndoni për prindërit kujdesen më shumë vajzat apo djemët? Valoj, më përmenimi të jam më shumë djemët. Mirë po, asë më ndoni që edhe vajzat kujdesen mjaftushëm? Kujdesen, ama jo edhe ku me ditë so. Dhe me thonë të më ndoni që djemët më shumë? Djemët më shumë. Djemët më shumë. Përmenimin të. Më falë një zëtërin që janë ndërprisë mi bisedën, kemi një pytje për juve. Që ka më ndoni për prindërit kujdesen më shumë vajzat apo djemët? Ja dhe një është të pytje se po mdo këtë se ke shtjelu është. Për prindërit kujdesen më shumë vajzat apo djemët? Për prindë kush kujdesen? Po më vasë si që farë raporte ke kriju. Tradicionalisht, vajzat janë kujdes më shumë. Po prapë më vasë për e raporteve qëfarë kanë kriju me fëmijët e tyne. Po për ju personalisht nëse jeni prindër kuptuat? Po shë që ta shune... Të shqiptarët janë djevët ma tefër. A dhimësuri, dashuri, simpati, respekt, vajzat kanë ma shumë dhe i prindëve. Janë vetë për kështo... Biologikisht. Biologikisht, vajzat janë ma të kujdeshme për prindët. Po, edhe animës, si të posë kore fondit tash, djevët, së fara farmot kërkosh djevët, për morën hanëm i gjithë e veta, edhe... A mund të një përmes kësaj video të i përshëndesim vajzat e juaja, nëse keni veç se vajzat. Pa tjetër, pa tjetër. Përshëndesim. Ajdi, përshëndesim edhe ju dëshërojmë jetë gjatë sukses. Që ka më ndoni a më shumë kujdesën vajzat apo djemët për prindërit? Natyrisht se vajzat. Vajzat. E sa i përket djemëve pse jo? Po jo, janë pak ma neglizhent. Që edhe djemën kujdesën, po zakonisht vajzat janë më të kujdesën për prindër. A mund të themi se vajzat janë ilaqë për shpirtin? Natyrisht se keni drejt plotësisht. Kemi një pytje shkort. Që ka më ndoni për prindërit kujdesën më shumë vajzat apo djemët? Vajzat, ma thjeshtë, edhe djemët po kërësisht do të jove që po thamone për shumica e thonjë, edhe shka thohet për shumica do të pranohet që ashtu. A mund të themi se vajzat janë i laqë për shpirtin? Po që i dihune që vajzat janë me lem për prindë, me lemi fatikisht e zave sonë që atë e do thot janë matë kujdeshme, matë pranushme, edhe një farforme, është vërtetukje.
Po për juve zotëri, çka mendoni? E njëjtë. Unë s'kam vajza veç. Po. Ti je shija e shtëpisë. Përshëndetje, kemi një pyetje interesante për juve. Çka mendoni, vajzat apo djemt kujdeset më shumë për prindërit? Unë mendoj që kujdesi është i dyanshëm, po më shumë besoj që nga ona e djemve pasi që qëndrojnë edhe familjarët me djalin, nuk më thonë që e kanë si borë, por do të thonë e kanë si obligim më kujdes për shtëpisë, po besoj që edhe vajzat janë bashkë të lidhura ako gjatë shumë, më shumë me pjesën e nonës, po zdiqa më thonë që 50 me 50. Qëka me ndoni për prendere? Shumë jam përpërë, mire ka në shkohë. Përshëndetje, kemi një pytje shumë të thjeshtë. Qëka me ndoni për prendere të kujdesën më shumë vajzat apo djemët? Beso që vajzat. Mirë, pëse jo djemët? Djemët bakë më kryenalt. A mund të themi se vajzat janë ilaç për shpirtin? Po normalisht që po. Një pytje thjeshtë. Qëka me ndoni për prendere të kujdesën më shumë vajzat apo djemët? Djemët. Pse ju vajzat? Se djemët janë ma. A mirë pa, mund të themi se vajzat janë ilaç për shpirtin? Po, e vërtit është. Dite. Qka me ndoni për prendërit kujdesën më shumë vajzat apo djemët? Të dyat kujdesën varët edhe pi karakterit pak, po vajzat ma mërë me një që janë pak matë ndishme, gjinja femërore zakonisht janë matë ndishme. Mund të themi se vajzat janë ilaç për shpirtin? Mund të thejmë i bile pa pik dëshimi. Edhe ju jeni e këti mendimi zonjë? Unë jam, për s'kam vajza. Qka me ndoni për prindërit kujdesën më shumë vajzat apo djemët? O, unë jam sot jë regote me god, du të me muj, me folë, falënës. Nuk muj shkurtëm. Ka më ndoni për prindërit kujdesën më shumë vajzat apo djemët? Njëjtë, përgjithsi. Po pak më shumë? Normal vajzat. Pse jo djemët? Po, vajzat janë më të afërta me prindërit, normal. Edhe djemët janë po djemët janë më të lazdrun. Përshëndetje, kemi një pyetje për ju zonjë. Çka më ndoni për prindërit kujdesën më shumë vajzat apo djemët? Për prindërit? Po, në varet për fëmijës që janë të duhun se për të dëdërt njësaj. Po për ju personalisht nëse jeni prindër? Unë jam prindër po normal, po kam parën fëmi. Si ka qenë për ju vendinja, e keni vajzë apo djallë? Vajzë. E pa që me jetë gjatë. Prindërit kujdesën vajzat apo djemët më shumë ogjë? A, më shumë vajzat. Pse jo djemët? Vajzë, mund dhe se që vajzat më shumë kujdesën. Po vajzat a mund të temi se janë ilaç për shpirtin? Janë, sigurisht që janë. Nderet.
Mirë dashur të emisionin 05, pas marketingu, tashmë jemi këtyr prap në studio dhe do lidhemi me Skype me një lidhje direkte me këngëtaren e minjor, Mirsa Kërçeli, me të cilin do flasim për projektin e saj më të ri muzikor, Zemra Ime. Përshëndetje Mirsa. Përshëndetje, përshëndetje të gjithë shqiptarve kudo që ndodhen. Arsyeja pse ju kemi kontaktuar me lidhje direkte me Skype në pamundësi për t'ju pasur në studio tashmë është na tregoni si erdhi ideja për projektin tuaj Më të ri Zemra Ime dhe cilët janë bashkëpunëtorët e këtij projekti. Ideja e këtij projekti ka qenë shumë vite më parë, ndoshta që 6 vite e kam këtë këngë komponuar prej Kreshni Kavdiu. Kreshni Kavdiu është kompozitori kësaj këngë, këtë vit me publiku dhe vendosa kur. Pse pikërisht ishte viti 2022 për ta sjetur këtë këngë? Kam qenë Kosovë këtë herën e fundit, vendosa me bë orkestrimin te virusi edhe me realizu. Dhe me thonë, i kam kry gjirimet e klipit e krejt dhe kam vendosë. Më duk që është momenti i duhur tash në muajin janar me lansu. Kanë kaluar disa ditë nga publikimi këtij projekti muzikor, mirë po sa ke arritur pritshmëritë e tua lidhur me këtë projekt? Mirë, nuk janë edhe keq, mirë po shkon kënga, po pëlqejet shumë, po kam shumë komente të mira, shumë komente pozitive, mu i me quj që krejt komente që i kam janë pozitive dhe jam shumë e knaqën dhe i falenderoj shumë të gjithë që më përkrahin, sidomos fansat e mi. Mirë sa, krejnë fillim, të përgjigjës së parë na the se ky projekt është punuar 6 vite më parë për na trega, pse vendoset që me mbojtë në studio plot 6 vite këtë projekt dhe nuk me ndonë se ndoshta kanë ndryshuar kurat dhe sa po përshtatet ky projekt ditët e sotme? Jo, nuk ka problem se orkestrimi është kohës tashme, dhe me thonë, tash që shpëndëgjohën kohën. Orkestrimi, ideja ndoshta ka qenë para 6 viteve dhe? Po, ka qenë para 6 vite, po është balade dhe balada zakonisht janë gjithmonë pranushme. Po, edhe si të njëjta, pranushme dhe i dojnë të gjithë. Dhe ma ka marrë mendja dhe kom pa që ende ka kësi projekte muzikore që po lansohen dhe kom pa që është momenti për me lansu. Mirsa, na tregoj cilat janë planet tuaja për vitin 2022 dhe a ke përgatitur ndonjë projekt të ri për sezonin veror apo kemi ndonjë këngë të re para sezonit veror? I kam disa plane, i kam disa plane për projekt, disa ide kok, po edhe jam të i realizu, edhe jam në bisedime me disa kompozitor. Kam e pas edhe duete dhe shumë gjanë tjera, po nuk po du me i cek më shumë edhe s'po du me i bo publike para se të ti i realizoj. Momenti që i realizoj dhe i kom të gatshme, atëherë sigurisht do ju të regoj. Do të thotë janë vetëm si ideja këtu të mendume, nuk ka asgjë të punume në studio? Po janë si ideja, po jam edhe në bisedime me kompozitorë të ndryshëm. Mirsa, falem për projektet muzikore, mirë po përveç punës profesionale, ne i dëshirojmë dim për ju edhe për jetën private, na trega, si po e kalon Mirsa jetën Kanadë dhe pse janë diku 7 vite nga se je transferuar në Kanadë për jetes, mirë po, na trega sa ka qene vështirë për ju të adaptojnë me jetën atje? Normalisht që nuk e kom pas lehtë, e kom pas shumë vështirë, kur kom vendos me jetu, dhe pikresht janë arsyja që kom vendosin fëmit, arsyja me madhe është fëmija që kom vendos me jetu, po edhe kom pas shumë vështirë se nuk e kom pas një jetë shumë dinamike dhe kom pas një punë shumë intenzive. Për një moment jam shkëput prej rjedhës, muzikës, prej gjithë shka dhe kom vendos me jetu për shkak fëmive. Këtu është një jetë kejtë ndryshe me Kosovën, është shumë ftohtë në Kanadë. Edhe një të kone nuk punoj, kujdesen për fëmit, kam pas dëshirë me qena për fëmive të kone, edhe me kujdes për ta, po tash po menoj që është koha e duhur që për mori këty u që shumë muzike dhe fëmit jam pak ma kritun edhe sigurisht që kanë mja dalë edhe pa mu edhe vetëm me burin. Përveç për kujdesit ndaj fëmijeve si që të reguve më heret, a ka pasur edhe ndër një arsye tjetër që të ka bërë të shkëputësh disa vitin nga skena muzikore? Jo, s'kom pas kur farë arsye përveç fëmijeve. Fëmijët janë numër një ndo mëj me qujtë prioriteti maj madhë
për çdo famë, çdo nën. Janë fëmijët edhe sigurisht që arsyeja numër një kanë qenë fëmijët, kam pas dëshirë me qenë afër tyre. Mirsa, nëse ju themi të na ndoni mes Kosovës me Kanadën, cilën e përzgjedh për si vend më të mirë për jetesë? O, të lutem. Edhe vendi më i mirë në botë me qenë prapë se cili anuaj nga vendi jonë, Kosova, normalisht. Kosova, Gjilani, qyteti im më i bukur që më i veçujt për mu. Edhe pse Kanada është shumë e mirë për jetesë, janë kushte shumë të mira për me jetu, e sidomos për fëmijë. Janë kushte shumë të mira, është ka shumë, ka kulturë, ka respekt, kjo është numër një. Mirsa, e dim se keni raportet mira me këngëtaren Genta Ismaili, na trego si që ndrojnë sot raportet me të. Me Gentën i kam raportet shumë të mira, e jena familjarisht lidhur me Gentën, nana ti kena shoqe shumë vite më parë, gjithashtu edhe baba ti kemi shok, edhe unë jam e motrën e Gentës, jam shoqe prej fëmenis, edhe jemi në kontakt gjithmonë, jemi si familje, po fakt po e tezës nuk e kam, po jemi si familje, jemi shumë të afërta, shumë të lidhëna. E dim që tash me disa vite jeton në Kanadë, mirë po sa po e ndjek muzikën që po zhvillohet në vitet e fundit në Kosovë? Me ndryshu, kisha me thonë që kisha ndryshu diçka, se gjithë qka po më pëlqen, edhe jam shumë fan të muzikës tonë, edhe ndjek i shumë. Gjithashtu dhe fëmijët i kam mësu me ndëgju muzikë shqip, i ndëgjojnë këngët tona. Jam bërë shumë këngëtar të ri edhe shumë këngëtar të mirë, talentum, edhe po më pëlqejnë shumë edhe ti ndëgjoj edhe unë. E mirë sa, ka ndonjë një artist cilin do e veçoje si më i miri artist apo artiste? Ka, është Rata Dora, është shumë e mirë. Dafina është shumë e mirë, edhe pse s'moj me qujë që është ndoshta shumë më e re, Dafina. Po. Mëroj karierë. Është Elvana Gjata, e ka shumë e shumë tjera që ndoshta në pomë kujtohen. Po përgjithsi, krejt janë të mira, po pomë pëlqenjë shumë. Mirsa, cili do t'ishte mesajë juaj për të gjithë fansat e to që të ndjeken? Mesajë është që fansat e minim do t'ishtë gënjej, edhe do t'jema afërtyre. Po mendoj që është tash momenti me qena afërtyre, edhe ka me pas projekte edhe tjera në këtë vit. Mirza, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë intervistë dhe shpesoj dëgjojme edhe herave tjera. Mirëmbrëmje, faleminderit shumë. Faleminderit Mirza, ishte një kënaqësi nga ona jonë. Faleminderit shumë edhe për juve, suksese gjithashtu. Miqtë dashur, kjo ishte tëra që kemi përgatitur edhe për sonte. Para se të ndajemi, unë dua t'ju ftoj që të bëni follow, like dhe subscribe në rrjetet tona sociale, në Instagram, Facebook, si dhe në kanalin zyrtar në YouTube, emisionin 05. Mos ndroni kanalin, ndiqni televizionin Vestina dhe emisionin 05. Natën e mirë. Natën e mirë.